Familjarët e viktimave të tërmetit duhet të akomodohen në banesa të reja deri në datën 15 dhjetor të këtij viti. Nga mbledhja e qeverisë kryeministri Lakta Fat për të prekurit, ndërsa për pjesën tjetër që është akomoduar në hotele premtoi se nga data 1 janar 2020-s do të fillojë vendosja e tyre në apartamente me qira të paguara nga shteti. Mbrëm kemi filluar sistemimin e tyre në shtëpi të reja, i cili për të gjitha familjet duhet përfundoj siç thash dje, maksimumi i maksimumit brenda 15 vjetorit. Të gjitha ata të cilët nuk kthehen dot në shtëpi, se s'kan ku hyn, se kanë të dëmtuar shtëpinë, deri kur të riparohet shtëpia, duhet të qëndrojnë si njerëz nëpër apartamente. Kryeministri bëri publik edhe vendimin e trajtimit me pension të posaçëm për familjet që kanë humbur të afërmit, duke akorduar 100.000 lek në muaj. Një ndihmë me karakter të përhershëm, pra për gjithë jetën, si rezultat i tragjedisë që ju ka shkatruar familjen dhe po ashtu edhe për ata që janë në moshë të thyrë. Një ditë pas ju kujtoi burgun, kreu i qeverisë u bëri thirrje ndërtuesve të pallateve të dëmtuara në Durrës që të paraqiten pranë shtabit emergjencave civile dhe të nisin procedurat për riparimin e tyre. Shumë shpejt do të vëmë për ta. Kush dhe i shmanget këti detyrimi do tjetë i akuzuar drejt për drejt për para organave drejtsis. Sa i përket vlerësimit të dëmeve të tërmetit, Rama tha se ditën e premte do të bëhet publik raporti me pasojat.